Qysh janë nisi startupsi? Unë jam konë në salon edhe i kom pas një 700 kendi për rreth vetës, që thojnë kur ju shkon gruaja burrave do psohen, unë kom të kundërtën, kur ajo shkon për mua është parti, se ha gjithçka dhe s'ka kërkush më kritikon. E di që ka qenë vonë, në ora 12 i natës, jam konë tek që Flash, serin, mu më thirr hana në telefon, edhe më thot, hey, nesër dush me qelë kompani, okej, ka dalë çka qysh, o këna jem një kontratë 3 sa në vend, okej, kompani, okej, po qelim shpjallë me amin, leja qysh dush, tash, alja, bën Star Labs, ali kom pas pauzë në televizor të këshyrë The Flash, Star Labs e ka emrin laboratori ty në ku ata e kanë atë farë headquarters. Okej, po, perfekt për mua, yes, diçka që ka të bëjë me që të botën tem. A mos ti se dhe çka puna? Absolutisht se kom ditë çka puna, po prap mos harro, unë jam produkt i tretësisit ku na kena pas by default mos me ditë çka puna me shku atje me dytë ekspertin. Roli jam s'pak. Për neve mu ballafaqu me situata që si dim është lifestyle-i jon. E di që Hana ka thonë që neve na vjen gjithçysh mi gjetë 10 veta që kanë me bo një punë specifike. Nesër, mas dite, kom trajnimin une personalisht, se e ka dita që du na unë mu trajnu për këtë punë, për 2 javë kena gjetë njerës, më kujtohet si sot Hana sapat atëru prej Amerikës, drejtë orë në zyre me majtë intervista, edhe shkoj keni kandidat të keveq 5 minutë. Flajk. Është shumë interesant që as një muj prej momentit kur më ka thirr Hana, nuk kanë kalu ku najna konë operational me Star Labs, të punu stafi në kompjuterat në nxënësave të shkollës digjitale, sa zyre s'kena pas, dhe që ka qenë ajo fillimi